Juristi Shkodrani, shkruetari i gjykatës së lartë të Shqipërisë Xhezair Zaganjori, ishte i ftuar të mërkurën në Shkodër ku prezantoi librin e tij më të fundit, Intergentes, një botim me përmbledhje me artikuj dhe punimet të tij ndër vite. Shkodra i ka dhënë gjithmonë drejtësisë shqiptare, mjafton të përmendim këtu Baltazar Benusin apo Emil Tedeskinin, që janë me vërtet ikona të drejtësisë shqiptare. Baltazar Benusi ka qenë, është një nga krijuesit e legjislacionit modern, që studioi në Hungari fillimisht, pastaj në Austri, dhe në vitet e komunizmit përfundoi si shitës cigaresh, fillimisht në Burg, pastaj internuar dhe përfundoi diku përballë kafes madhe. Baballaret e kombit që krahas kujdesit që treguan 9 vjet, 108 vjet, 109 vjet më përpara, për shpallin e pavarësis, morën masa për të krijuar edhe një sistem modern. Baltazar Benusi, që përmenda Emil Tedeskini, me rallu angazhuan vitet 20 dhe kodi civil që huazuan kryesisht nga sistemi francez dhe sistemi zviceran, bishte i standarteve ndërkomtare, por edhe kanuni i juris, apo i juris, pra në i quet edhe i juris. Disa kolegë më thanë që ky libër në fakt dallon dukshëm nga librat e tjerë, sepse jam përpjekur ta shkruaj me një gjuhë të thjeshtë, sepse edhe rrethi i personave të cilëve ju drejtohet është më i gjerë se juristët. Dekani i Fakultetit të Drejtësisë në Universitetin Luiz Gurakuqi, profesor Gaspar Koka, i vlerësoi figurën dhe kontributin e Zaganjorit. Unë profesor Xhezairi ka kanë gjithmonë referencë e përhershme, permanente, pothuajse të gjithë që janë marrë me fushën e përafërt ose të ngjashme me fushën e profesorit Xhezairi. Shkolla e vull mungesën e profesorit Xhezairi, për do të ishte fat edhe krenari me pas profesorin ose një nivel tillë në Universitetin e Shkodrës, se sidomos në Fakultetin e Drejtësisë. Por rrethonat e fakultetit janë të tilla, edhe rrethonat e profesorit kanë të tilla që nuk i na bë bashkë asnjëherë me kanë për herë punojnë për herë shumë të Fakultetit të Drejtësisë në Shkodër. Në Shkodër jemi sulmuar për pikërisht për mungesën e gradave titujve. Edhe pikërisht tu ka kanë kontributi profesor Xhezairi. Dhe prandaj në indirekt ka kanë edhe në mbajtjen kam të Fakultetit të Drejtësisë. Sepse ka pas erna të tilla që në momentet caktume nuk ka ndash me mëllë Fakultetin e Drejtësisë Shkodër. Ky libër përmbledhje komentesh e artikuj shpasuron doktrinën juridike, cila dhe studentëve ju ndihmon për të kuptuar normën juridike, pasuron debatin mes profesionistësh, e njëjtën kohë është element edukues për studentat tanë. Prezantimi i librit u organizua në godinën e Fakultetit të Drejtësisë, ku merrnin pjesë student dhe pedagog të këtij fakulteti.